Mëngjes, përshëndetje të gjithëve. Unë jam Zysh Albana Dulellari. Jemi sot me vitin e dytë tek Shkolla Instituti Kulinar në Ranci. Do prezantojmë një recetë që është risotto me zafferano, fileto koce. Këtu kemi dy gjëra, dy gatime të ndryshme. Do bëjmë bazën e risotto se si do bëjmë një risotto dhe filetimin e peshkut dhe do kemi dy mënyra në një pjatë, dy lloj gatimesh. Si fillim do fillojmë me bazën e risotos. Këtu kemi risotto arborio, është cilësia më e mirë e risotos. Do bëjmë kemi bazën që do fillojmë ta bëjmë te tigani. Më jepni tiganin e risotos. Do bëjmë qepën, që duhet ta kemi imët, kemi thënë gjithmonë qepa, që mos të duket më shumë se risotoja. Ma e prit, pse që vanda? Ashtu. Qep, pak vaj ulliri, dhe edhim gjithmonë të qepa, kemi thëmë pak kryp, sepse në ndimon që qepa të zbutet më kolaj. Me temperatur më të ullut, nuk duam që të në marri në gjyrë qepa. Me vaj u lirë dhe mund të edhim dhe pak gjallë. Kemi thënë kombinimi gjalpi dhe vaj ulliri bashkë në ndimon. Tani, do fillojmë me risoton. Çfarë ndodh? Shikojmë që risotoja, duke e skuqur, ja ulin temperaturën dhe thamë që duhet të marrë ngjyrë fare. Në qofë se merë ngjyrë, na merë dhe risotto janë ngjyrë. E shikojmë, duke u skuqur, duhet të arri që kokra o rizit, shikoni kokra o rizit duhet të bëhet e të i dukshme anash dhe në mes të duket e bardhë. Atere shikojmë që risotto është gati dhe është skuqur, sepse nuk duhet skuqur ai shumë, as pak. Më pas do e shuajmë me verë. Do e lëmë derisa të avulloj vera. Dhe do fillojmë të hedhim buljon. Këtu kemi buljonin që kemi me perime të freskëta. Buljoni duhet të jetë gjithmonë i ngrohtë. Kemi perime të freskëta, siç është qepa, karrota ose çdo lloj perime që kemi në frigorifer ose që nuk duam t'i hedhim dëm. Për shembull, kemi pastruar qepën, kemi pastruar perime të ndryshme dhe që mos t'i hedhim dëm, i hedhim në buljon. Përveç asaj ne do ta ndihmojmë me buljonin për t'i dhënë më shumë shije peshku, sepse tham baza është peshk. Do t'i hedhim buljonit edhe robo për ta forcuar shijen e peshkut dhe aromën. Te risotoja gjithmonë e hedhim ujin garushde garushde, që do të thotë kemi hedhur një garushde me buljon, e lem të mbarojë. Pasi ta ketë pirë të gjithën, vazhdojmë dhe edhim sërisht. Në kundër si që bëjmë filafin, që edhim ujin dhe lem, që ta pi, risotoja e do avash avash.
Pasi e pi, vazhdojmë dhe edhim sërisht. Në shikoni, pasi e ka pir, edhe pak, në vazhdojmë të edhim prapë. Gjithmonë edhim anash, në gjose e vutre tani, edhim anë mban, sepse temperatura nga zjarit e tigani është -10. Këtu kalon gjithë temperatura. Dhe ndaj edhim anë mban tiganit, që të avulloj sa më shpet uj, dhe mos bëtë si pilafi që e lem aty dhe e pi ujin. Gjithmonë temperatura është me lartë të anë mban tigani, se sa poshtë, sepse të zjarri kalon mbi tigan. Ma jepni pak një tavull që të edhim morizi. Tani kjo ishte fundi që odhëm dhe këtu kemi përgatitur bazën. Na duhet një enë që të vem bazën, ta kemi gati, që të fillojmë me procedurën tjetër. Atëre, bazën gjithmonë e kemi gjysmë të përgatitur. Këtu e kemi gjysmë të përgatitur, do me thënë që nuk e kemi lërë të zjej, nuk e kemi lënë që kjo të zjej plotësisht, por edhe jo shumë e pazjerë, që ne kur ta bëjmë, ta kemi më të letë. Ndërkohë që mund ta kemi përgatitur këtë bazën dhe ta kemi edhe në frigorifer dhe mund ta përdorim edhe 2 ditë. Nuk është gjithmonë nevojshme ta bëjmë tani në moment sepse koha e kësaj është shumë e gjatë, do 10-15 minuta që të bëhet. Dhe për të fituar kohë ne bëjmë gjysmë përgatitje të orizit dhe e kemi gati. E shtrojmë në një enë që të ftohet, sepse në qofë se e lem të kena që ishte, vazhdon zjerja. Temperatura e lartë që kjo ka, fillon zjerja dhe bëhet akoma. Dhe ne nuk duam që të zjej, duhet të lemi në këtë temperaturë që ne duam, në këtë mënyrë zjerje. Edhe të kjo vazhdon zjerjen tani nga që shumë e nxehtë. Edhe pasere e hapim që të ftohet. Dhe këtu kemi gati bazën. Dhe thamë që këtë bazë mund të përgatitim dhe të kemi dhe 2-3 ditë që të përfitojmë kohë. Pasi kemi mbaruar bazën e risotos, do bëjmë një filetim peshku, sepse thamë që do e përdorim fileto peshku mbi risoton. Filetimi peshkut fillon që nga koka, rëz kësaj tutveshit dhe fillojmë. Duhet tjetë afër me shtyllën kurizore dhe mos të ngelet fare pjesë mishi. Sepse kemi thënë që është firo dhe kosto. Në anën tjetër e kthejmë dhe sërish të njëjtën gjë. Por këtë radhë e bëjmë gabishti. Pasi kemi filetuar peshkun, ne kemi thënë që në kuzhinë Pasi kemi filetuar peshkun, kemi thënë që në kuzhinë përdoret gjithçka dhe asgjë nuk i këndëm. Do e përdorim shtyllën kurizore dhe kokën për të bërë buljonin. Tek buljoni i perimeve tashmë do shtojmë edhe peshkun për ta përforcuar akoma më shumë shijen dhe aromën e vet. Urdhro, këtë duhet ta kalojmë tek buljoni. Do na duhet një pjatë e vogël për të vënë filetot e peshkut. Tani, po heqim pjesën e alave që kanë ngelur. Duke hequr pak këtu tek barku, po. Kjo pjesa këtu e barkut është më ndyshme dhe nuk është mirë të përdoret. Gjithmonë duhet kemi një tas me ujë edhe pincën për të hequr alat, duke i shikuar me gisht
Dhe tasim me ujë në ndimon për këtë arsye që ne t'jedhim edhe alat. Do na duhen tani një tigan që nuk ngjit për të pjekur fileton e peshkut dhe një tigan për të vazhduar pjesën e risotos. Po. Mundohemi të heqim gjitha alat që të kemi një fileto të pastër, që klienti mos t'i duket asnjë al, se kur themi për fileto peshku, nuk gjan bukur të gjej ala klienti. Filetos duhet t'i bëjmë disa viza, sepse tani kur ta pjekim, do shikoni që direkt lëkura mblidhet. Që mos të na mblidhet, ne i bëjmë disa prerje të holla, edhe ndihmojmë që mos të na mblidhet lëkura. Këtu kemi filetot. Atëherë, paralelisht mund të fillojmë duke bërë risoton dhe pjekjen e filetës të peshkut. Duhet të dalin njëkohësisht që të jenë të dyja të ngrota. Meqense risotoja do më shumë kohë për të bërë, do filloj me risoton. Do fillojmë pak vaj ulliri. Këtu kishim asparagun që thamë që kemi prerë. Bazën e risotos. Dhe buljonin, tashmi kemi edhur edhe atë të peshkur, që filetuan peshkun, dhe kemi plotësuar shijen akoma më shumë. Do me thënë, shija e gjithë e risotos do jetë tek peshku që kemi edhur brodon, edhe tek brodoja që kemi bërë. Do me thënë, kemi dy brodo, dhe të freskët dhe këtë dhe shija maksimale e peshku që duam të japim. Gjithashtu do përdorim edhe tumerikun dhe do t'japim një ngjyrë të verdhë shumë të bukur, po dhe shi dhe aromë. Ndërkohë këtu kemi fileton e peshkut. Piperin këma qonë. E, kam këtu. Piper. Do filetojmë, do marinojmë fileton e peshkut me piper. Kam përdorur këtu piper të bardhë, për arsyen sepse është risotto e bardhë fileto edhe nuk duaj që të më duket ajo ngjyra e piperit të zi, dhe mund të përdorim piper të bardhë për ta marinuar. Kryp. Dhe pak lëkurë portokalli, zes limoni, zes limoni. Ma e pak lutem limonin, po, edhe. Zes limoni mund të përdorim edhe këtu tek fileto e peshkur për t'i dhënë aromë, por do përdorim edhe tek risotoja. Me qënë se kemi të bëjmë me peshk, me det, dhe këtu vazhdojmë procedurën njësojë, hepim, hepiu buljonin e parë, hedhim garushden e dytë. Gjithmonë presim deri sa ta pi një nga një garushde, sepse në qofë se jedhim të gjithë që në filim, nuk do nga bëhet risotto si shduhet, do zjej më shumë se shduhet, dhe ndërko që jedhim avash avash, lejojmë të korizit të nxjerë amidonin që ka dhe të bëhet kjo lidhja dhe kremoziteti që ne duam të përfitojmë në fund. E gjithë kjo lidhja dhe kremoziteti është nga amidonin që ka risottoja. Paralelisht kemi ndezur tiganin, na duhet një tigan që nuk ngjit, duhet ta ndezim që të jetë i nxehtë. Dhe në momentin që është nxehur tigani, atëherë më pas shtojmë vajin.
Na duhet pak vaj, sepse tham që tigani është i zi që nuk ngjit. Dhe këtu kemi fileton e peshkut, kapsën të lutem, që kemi marinuar më pas. Dhe duhet ta prek, ta mbajmë pak për të mos tu mbledhur nga ana e lëkurës. Gjithmonë e pjekim fileton e peshkut nga ana e lëkurës derisa të bëhet krokante. Duam që të jetë ajo krokante tek lëkura. Dhe në momentin që është pjekur në njëra anë, shikojmë që anë e mban fileto e peshkut fillon dhe zbardhet. Në momentin që fillon dhe zbardhet, do të thotë që poshtë ka arritur pjekjen që ne duam. Dhe më pas do ta kthejmë edhe njërë në anën tjetër dhe kaq, nuk duhet ta rrotullojmë gjatë gjithë kohës. Paralelisht shikojmë që risottoja e ka pirë të gjithë ujin dhe në momentin që fillon risottoja dhe ngjitet poshtë, atëherë ne fillojmë dhe i hedhim prapë buljon. Në momentin që është ngjitur, atëherë na kanë nxjerrë amidonin që thanë që duhet për të na ndihmuar për t'u lidhur, që të bëhet ai kremoziteti që ne duam. Duhet të ngjitet. Ka kepir gjithë dhe më pas i hedhim. Të lutem, më duhet një pjatë e pastër për peshkun. Asnjëherë nuk hedhim në pjatën e një që kishim peshkun e papjekur, ta hedhim në një pjatë të pastër dhe jo aty ku e kishim të papjekur. Kemi thënë që ka mikrobe dhe mikroorganizma të ndryshme që nëse ne e pjekim produktin, ato digjen dhe ne nuk mund ta përdorim sërish atë pjatë në të pjekur. Tani këtu filetoja ka filluar dhe të zbardhet si shtasha në mban. Do shikojmë dhe është bërë krokante dhe ka marrë të ngjyrën floriri të ardhë që themi. Dhe e kthejmë pak në anën tjetër. Ndërkohë mund ta fikim tiganin, sepse në temperaturën që ka arritur tigani, nuk ka më nevojë, ajo piqet vetë. Fileto e peshkut do shumë pak. Ndërkohë këtu do tashmë do shtojmë edhe tumerikun. Edhe pak buljon dhe do fillojmë që ta lidhim. Tani mund të shikojmë për pjesën e kripës, piper. Do ta provojmë dhe do kemi kujdes sepse ne kemi përdorur buljonin, robo që kemi të peshkut dhe kjo ka sasi kripe vetë. Dhe duhet shikojmë nëse është kripa në siç duhet apo na duhet më. Se ka raste që mund të hedhim më shumë se ç'duhet buljon dhe të ketë kripën e duhur risotto dhe mos ketë nevojë për shtesë. Shikoni çfarë ngjyre mori kjo tani me tumerikun të verdh. I shtojmë pak vaj urdhrash. Ashtu ende. Lidhim pak buljon dhe do vazhdojmë ta lidhim. Ndërkohë që ta provojmë thamë edhe për pjesën e kripës dhe piperin që ose është si duhet. Do akoma pak të zjej. Mund t'i shtojmë pak zest limoni akoma sepse i duhet. Dhe më pas do t'i shtojmë dhe pak lëng limonit. Lutem apri pak tën. Fileta është e pjekur gati. E vendosim nga ana e poshtme. Sepse në qofë se vendosim nga ana e lëkurës, tam neve duam krokante dhe në qofë se e vendosim në të anë, na zbutet lëkura dhe ne duam që tjetë krokante. Dhe sërisht marinimin me pak limon që na duhet, si dhe pak limon të risottoja, do e vend poshtë tek pjata dhe do e marinojmë kështu në këtë mënyrë, që të mari
lëngun limonin nga poshtë dhe jo nga lëkura, se nëse marinojmë nga lëkura, lëkura na zbutet. Edhe me risoton jemi gati. Tani do duhet ta lidhim risoton. Duhet pak buljon dhe gjalp. E mira është që gjalpin duhet ta kemi të ftohtë, duhet të jetë nga frigoriferi, të jetë shumë i ftohtë kur duam të lidhim risoton, që të arrijë të lidhet. Nëse është i shkrirë dhe është i butë, nuk arrin të lidhet. Dhe fillojmë ta lidhim. Shikoni, kam dalë nga zjarri, jam jashtë dhe po e lidh jashtë për të bërë kremozitetin. Qose jam temperaturë, fillon gjalpi dhe shpërndahet. Dhe kjo është siç duhet kremozitet. Dhe kemi fileton, kemi dhe risoton. Dhe do bëjmë pjantimin e pjatës. Tani këtu kemi një pjatë për risoto. Ka lloj pjatash, por kjo është një nga pjatat që duhet të jetë risotoja pak në mes. Dhe kemi hapësirën anë mban që mund të punojmë dhe ndaj kam zgjedhur këtë pjatë. Do hedhim risoton. Ndërkohë mund të vëmë fileton. Dhe këtu kemi disa produkte. Para kemi pomodorini robo, që janë të verdha në vaj. Kemi dhe ngjyra të tjera si këto, kemi të verdha, të kuqe. Unë kam zgjedhur të verdhën sot sepse më shkon me këtë ngjyrën, me verdh. Do fillojmë pjantimin anë mban pjatës. Kam të kuqe që është e pjekur vetë. Këtu kemi lakër Brukselit të zjerë dhe thjesht i kemi për të dhënë dhe ngjyra në një hapësirë pjatës. Këtu kemi repa të marinuara. Këtu kemi chips spinaqi që e bëjmë në temperatur të ullët vaj, marim gjethën si që është dhe në një temperatur të ullët vaj, e hedhim për disa sekonda dhe kemi përfitojmë këtë chipsin. Mund të përdorim shumë gjëra të tjera për të zbukuruar. Këtu kemi finok. Këtu kemi chips panxhari. Thjesht panxharin të prerë shumë hollë dhe hedhim gjithmonë ujë të ftohtë me akull shtari të lidhet. Gjethe të ndryshme dekorimi që mund të përdorim. Këto janë gjethe panxhari, me qënë se këtu përdorim panxharin. Dhe jemi okej. Pak letër të lutem fshim pjatën. Do të shikojnë që pjata gjithmon tjetë e fshirë, mos të ketë vaj, gishta, verë klienti gjithmon e pastër si pjatë. Atëre si që ndojshët, këtu kemi realizuar një risotto me aromë tumeriku, shije dhe aromë. Kemi përdorur robo buljon peshku për t'i dhënë shijen dhe aromën e peshkut, sepse e kemi shoqëruar me një fileto kocë, e kemi shoqëruar me pomodori. Kemi përdorur risotto arborio, që është cilësia me mirë për risotto. Ka dhe cilësit të tjera, por kjo është cilësia me mirë edhe sidomos për t'u lidhur dhe t'jep një dorë shumë të mirë në punë, sepse lidhet shumë shpejt, ka një përqindje të lartë amidoni dhe kremoziteti i saj është super, kështu që s'ka nevoj që të përdorim shumë gjalpë, për grana dhe shumë përbërës të tjerë për t'a lidhur, kjo lidhet vetë. Për të bërë, për të realizuar këtë recet, kemi përdorur produktet në randzi, që është cilësia me mirë në treg, dhe mund të nxjerrim pjata shumë të mira, të shishme dhe të shëndetshme.
me produktet në randzi.